Në emërë të grupit parlamentar të AK-s, ftoj kryetarin zotin Ramush Haradinaj. Nderuar kryesues, nderuar deputet, dashur qytetarë të Kosovës, dy shprehje janë për ditëshmëri në uniform, pra te ushtar. E para është ajo që ju thot qytetari i vendit në vazhdimësi, faleminderit për shërbimin. Pra qytetarët të gjithë, pa marrë parasysh profesionin, përkatësinë e caktuame, sa herë që i shohin ushtarët në uniform e praktikojnë të shprehje faleminderit për shërbimin. Ndërsa ata që ju japin urdhra, ata që ju japin tejtime punëve në ushtri, i përshëndesin oficerët, nën oficerët ushtarët me nderim e dhëut. Këto dy fjalë, ose këto dy shprehje shpjegojnë se çka është ushtria, për ata që dojnë me e marrë vesh, që dojnë me e ditë në shtetin e vetë. Po ashtu, faleminderit për shërbim, vlenë edhe për familjet e ushtarëve, për fëmijët e tyre, për prindërit e tyre, për gratë, apo burrat e ushtarëve dhe të oficerëve, sepse kur njëri shërben, a i mundet me shërbyn në kohë gjatë, parë në shpi. Mundet me shërbyn natën, mundet me shërbyn në zonat rrezikshme. Pa ju zakonisht kur e din që është fëmijë ushtaraku, të gjithë i thojnë faleminderit, të gjithë të tjerët, se është profesion i tillë, pra i shejtë, në popull liri dashës. Kur kalon, pra kur e kryen shërbimin në uniform, në ushtarak, ka plot organizime, asociacione, si me i trajtue këta ushtarak, si me i bo me uni mirë gjatë gjithë jetë e shtyre, për kohën se sa kanë shërby në uniform. Ne jemi duke folë për bitë e bia tonë që shërbejnë në uniform, po nuk karëj me i falenderue ushtarët e NATO-s, ushtarët e KFOR-it, që në largë familjeve tyne e shërbejnë Kosovë, e shërbim si djem të vajza tona, me në rujt ne, pra ju falemderit në shërbim. Sot po trajtojmë situatën me logistike në ushtrisë tonë, logistika, shërbimet. Merë me men, jemi mbleja sot, 6 vjetë ma se është kjo ushtria, mu këthy me folë për logistiken, për shërbimet e ushtrisë tonë. Pra ashtë nuk jemi mbleja këto, me diskutu planin 10 vjeqarë, sa afer jemë, asë nuk jemi këto për me diskutue, për tekniken, për tjerat që i duhen ushtrisë tonë, po po flasim për diska që është logistike. E logistiken, ushtrit e botës që mija vjetë, kanë gjithë njëra me zhjelë. Bile, bile, edhe në anë kohët luftës, në UÇK, qytëtën tonë kemi zhjelë që është e logistikës, të shqimit, vesh mbathjes, njërën që kemi ditë, duke bajt me kra, shumë herë edhe ushimin, me kra, edhe ushimin. Ushtari i Kosovës, po dhe policia, i që shërben në uniform, a i nuk ka shku atë për ushimin e ti, për ato kushte, për pagën. A i është në gjenje me dhonë nga racioni vetë ditorë, për qërin do qytetarë, a i ka shku me shërby, deri në frymën e fundit tjetës vetë. Pra, e pse kështu, sepse aje ka nda, aje, ajo, se ka dhe vajza që shërbej në ushtri, zonja, pra e ka nda me anën. Ata identifikohen me një karakter tyre, me një identitet tyre, me një atë dhe dashuri që vërtit është sublime. Po, qeveria jonë, si është qeveria Kosovës, si o kryeministri,
kur në këtë fëltore, herët, i kanë thonë mashtrus. Shumë i qa njerëzve kanë menu se buron vish nga opozit bërja, opozitarizmi. Ju lutem, angazhimi ti ditor i tërja është mashtrim. Ai nuk punon interes ti veni. Ai njërë sistematike, me qëndrushmeri, pa në vazhdimësi, pa nda, vazhdon me dobësue vendin që u heshë, me adobësu shtyllat, shtyllat jetike, shtyllat e sigurisë. Ai godet pa mëshirëshëm policinë e vendit, AKI-në, ushtrinë. Dhe të mënyrat më tullë të të mëshme, edhe vazhdon me i godit. Kur i dit këto i kam thonë sa e shpioni Serbisë, po është shpioni Serbisë, po është traftara i njeri që e lenë ushtrinë e vetë pa bukë. Çka tjetër me i thonë këti njeri? E kalonë ushtrinë e vetë pa bukë këti njeri. Pse bon këtë këto? Pse për ndohë këti, pse si ndohë i dikuj tjetër gjatë gjithë eksistencës tonë që 20 vjetë. A gjitha janë rasia, edhe kjo rasikova, edhe kjo pahiri, me metë ushtria pa bukë. I kalu pa transport, i kalu pa veshmbadhje, i kalu pa shumë qka tjetër, mërini, me ilonë edhe pa bukë. Ju lutëm, ku shëmbronë këtë njeri, shifni që ka një të i bo. Pra po e mbroni njerën që mërini edhe ushtrin me elon pa buk. Beshoni, nuk i thonë këto dhe na i dëshirë të madhe këto fjallë. Se na jem gjithë ti veni, shqiptarjem, të Kosovës jem, por du të mjëm gjithë emrin, nëse para 6 vjetë ke mëri mu krenun këtë parlament, se po e kryojmë ushtrin tonë, se po i votojmë ligjet për ushtrin tonë, ligje që nuk dalojnë nga ligje të ushtrive të botës, që po nisim rrugën tonë drejt NATO-s, me ardhë sot këtu me diskutue, se na i kalonë ushtar pa bukë Albin Kurti. Po po bro shpion, shpion i Serbisë është, agenti tyre është, njeri tyre është, për ndryshe kur nuk e kishlonë gjendin kështu. Edhe kur ndodhë një situatë e keqe, prapë kam njëra, njërë urgjende me e thirë këshidhin komtarë qikurisë e kësha thirë, në gjysë natës. 7 veti kësha qunë shpi. Kom qunë njëzë shpi për sene më të vogla se këta. I kësha qunë shpi 7 vetë, për një dhejtë në 7. E gjatë natës, shtap krize ishë bo. E s'kishë guzu kur me nejtë ushtare ushtria, pa to që i takojnë, pa ushqimin. Ne duhet me ndru këtë qeveri, alianca, kolegë që bashkëpunojmë, do të animojmë ndryshimin, sepse e dim se është interes kombëtar.